Ti kurban Allah ka mi sakrifu Gjalin të shënto që ma ke dhuru. Zemrën time me gëzime ke mbush, Shpirtin të me iman ma ke qetsu. Shtëpia jonë është e mbusht me nur. O Allah, të falem deroj që me ke gëzu. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Hakiken ja bojna nipitem, ja kum zgjell emrin Muhammed. Bam qish mu kon as pak nuk është let, Nipi jem jetën ma ka gëzue. O Zot, falem deroj nip që me kellan, edhe me vdek tash marak nuk e kam. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Prej ser ki vogël ush në keq shtëpi, Allahu na i ka shtu bereketin. Lutje jam të bote Allahi, evladinet ma forcon me islamin. Ne ta ket në zemër namazin, dhe ne ta don shumë aj pejgamberin. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim, Nipi duhet ma shumë se sa evladim. Baba imi ban dua evladit e mos ta shikon ato si një keq. Nana im është e mbushur me gëzim. Nana im është e mbushur me gezim, Nipi duhet ma shumë se sa evladi. Baba im i ban do evladit e, Mos ta shikon ato syni keq. Nana im është e mbushur me gezim, Nipi duhet ma shumë se sa evladi.